përshkruan si një mënyrë e përshpejtuar e rritjes aftësive profesionale në fusha të ndryshme në një kohë të shkurtër. Pra, përgjithsisht konsistent në trajnime intensive disa mujore që e përgatisin pjesëmarrësin të jetë gati për të bashkuar tregut punës. Ata këto ky lloj trajnimi është shumë I rëndësishëm për vendin si Shqipëria që ka një është një vend I vogël në radhë parë, nuk është se është aktiv në fushën e manufakturës, pra nuk është se ka hapësi shumë të prevalente për të bërë pjesë e ekonomisë apo për të eksportuar ekonomisë globale dhe për të eksportuar produktet e tij. Dhe përmes bootcampëve ne mund t'i garantojmë një vend si Shqipëria që të rrisë aftësitë që ekzistojnë në vend në një kohë të shkurtër për të bërë një lojtar në këtij tregu global që ne duam të bashkuar. Specifikisht bootcampet që betaPlan ofron janë bootcampet në fushën e teknologjisë, pra bootcampet rreth kodimit. Ne kemi vënë re që në këtë vitin e fundit që kemi qenë aktiv në tregun në Shqipëri, kërkesa ka qenë shumë e lartë për të përfituar aftësi në mënyrë të shpejtë për sa I përket teknologjisë, sepse dhe kërkesa nga tregu I punës është e lartë, gjithashtu kërkesa në mbar botën për aftësi të tilla teknologjike po rritet te masa dhe ne e dimë që tregu I teknologjisë në Shqipëri në fakt të rrihiqet në bazë kërkesës që vjen nga tregu I jashtëm. Dhe kemi vënë re që të diplomuarin bootcampet tona, një trajnim 4 mujor, pra, që fokusohet në web development specifikisht, kanë pasur mundësi që të afrohen shumë shpejt në tregun e punës, të zënë vende pune që nuk I kërkojnë atyre të trajnohen thellësisht më tej në vendin e punës, siç ndodh kryesisht me individët që dalin nga sistemi tradicional akademik. Pra mendoj që diplomuarit nga programi jon kanë qenë vërtet suksesshëm për të gjetur një vend pune dhe për të pasur sukses më tej në vendin e punës. Kjo e fundit patjetër që ka ndodhur, mendoj që marketingu më I rëndësishëm për ne ka qenë përmes word of mouth, pra ndarjes fjalës rreth kësaj alternative trajnimi nga ata që kanë marrë pjesë në këtë trajnim. Ajo që do të thoja unë është që kjo mbetet akoma një mënyrë e re trajnimi, disi më intensive, sepse është më e ngjeshur në kohë, pra është më intensive sepse se sa trajnimet tradicionale përmes ndoshta të shkuarit në universitet apo në një shkollë tjetër profesionale që janë ndoshta rrugë më klasike të upskilling, dhe ai lloj intensiteti ndoshta sjell tek të rinjtë edhe një lloj tërheqje pak, sepse ndoshta I trëmb në pamjet e parë për shkak të dedikimit që kërkon. Por të gjithë ata që janë bashkuar kësaj e kanë përqafuar këtë mënyrë trajnimi dhe kanë ndjekur skedulën me përpikmëri, kanë pasur goxha sukses. Po, pandemia patjetër që ka pasur një impakt, po mendoj që ka pasur një impakt më të gjerë ekonomik për te edhe mënyrës trajnimit. Mendoj që ka fuqizuar te masë fushën e teknologjisë, duke qenë se është një fushë nuk një kufi gjeografik, nuk një kufi lokal për sa I përket një zyre apo një ndërtesë në cilën ti duhet të jesh për ta kryer detyrën tënde, shumë mirë mund punosh nga shtëpia, shumë mirë mund punosh për një kompani që është mijëra kilometra larg dhe kjo ka sjellë të rinjt një rritje të theksuar të interesit rreth teknologjisë në këtë situatë ku ne kemi qenë shumicën e kohës të distancuar ose kemi pasur një tendencë për të distancuar fizikisht. Dhe kjo detyrimisht ka rritur edhe kërkesën për bootcampe, pra për trajnime intensive të shkurtra që të mundsojnë ty të bashkohesh tregut punës në një kohë më të shkurtër. Duke qenë se kërkesa është rritur, interesi është rritur për teknologjinë, edhe për bootcampet, pra një mënyrë për t'ju qasur teknologjisë në mënyrë më suksesshme është rritur.